se. Hajde në onë, hajde një mamë pak që të, që të ljotë. Ojnë, ta qojmë. Po, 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 qënë këtë ljotë. O, ta qojmë në ohër, djelem të mjelim, sa për shë që shohë e ljotë, pa. Të në ditën e gotë, nora. U, me, më si afra qatë shumë, me po më të hongër. Jo, djelem, unë me të jëmë rridhë dhe të njëtër me të e kushu. Se në matë mirë s'ka. Jo, në nuk e afrona, në tutë, na, me po më hongër. Jo. Edhe hera e parë që për shonë e lopën live. Gjithë e kompavish një për qokolada, një për markete. Pa shpar banketi, djelem. E mësë me kone mirë se këshin qitë për qokolada fotografia të. Jo, valana, në në... Ashtë të kështë nuk e pi, pi vjen era lopë, tonë vjetë. Pa shpar era vëshë që i kam që rëftyra që është të ka botë të hongë, era se farë ka kërdhia, me a se farë ujë këta shtë tomë. Oj, no, nuk e në ato kërdhia e në konfleksa. E ti e din që së më delë mu gjumi pa hongër. Konfleksa. Djelem gënonën, hajde ti ka dole me mu, se qire pa që të sene ty bënë së njëtër. Jo, ola, që e bolë mirë, pëse që po më ngonë mu dhe... O, zdo të, që që më keni bo, që e në këtu ruza këtu? Që jenë që ka e me mu, se që i eri. Si e me që në orë, me kalëzus, e rarët e ka thunit, djelem. Valoj në anë, në kërë në taku me Albanin, krejt tjera fjallë ka pasë. Jo, a e din shumë mirë, na kena kalu sa vjetë për para, në kënë vikë, edhe e mjemu shumë mirë, në të nona a ju më rritë, kretë në dryshe. Une, non, non. Në, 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 qika e, dhe qere ka tu, një ko, dhe rene, dhe pun, ka dalë mere vjetër me të mirë, në ashtë si ke po më të sene, po, dhe shmi mësunë. Vërë të lutë na, non, le tjetë hera e fundit që më bjën të lupa. Ami, djelem, zëtë doshti, shola dhe ty, e qire, s'ka sen që zbohë djelem. Po i nonë, vëqa i të po vetën, t'ka dolë gërba. E, me gjelë. Që qa i ke bo vetit, që shu t'i e t'a kështu. Gërba si ka dolë për më ka dolë për ati, që qoni, e i druni. Jo, nonë, më s'fala si lafe për islamin. E, me gjelë. Që, mërë ka dolë e nonë, që, gjelë o në gjinat, më s'pori, mërë e kruhën. Ta dalë djelem, lëgja parë qinat, më se ka kështë ose e piskat, që është është të regishtin, qashtë, ha, edhe e bërë me shkum, qashtë të që. Oj, nona, a nuk i dhama? Pa se dhem, djelem të është lirove që, a vështë që shoj, a vështë që shobo, që, që është sami. Oj, non, Albani së më ka thonë që ka me bërë që si punë. Oj, jo, djelem se burat në t'i dingë të renet grave. Jo, la nonë, ti bëllë e fort. Unë s'kisha mujtë kur mi bësh të punë që përmë është me i bëti. E, nona, kërë tonë të tua. Të si jemë kërë gjë, kemë posë më në nema, shëmoraj. Dhe në rri, ata që nga me vesë me që të ljotë, se në tjetër, së në pështilë me që tu. Të në herë, e, më i bjene, që që po vinë këtë nga mira. O, jo, vala nonë, nuk jam për këtë punë, edhe mu Albani më ka thonë, që veç këmë orë me nëjë do ditë, më nuk më shkojnë këto punë heq. O, oh, djelem dhe shmë pësuse. Jo, valano nuk të më shkojnë heq. Edhe heq po du, edhe më tregu drejtën bashkën pas bo plan me doshtë shumë. Zëti doshtë, veç... djelem, qashtë, ka do, ka do në më të diska. Sa mi të ka bo shkullë. Jo, pre non që në këtë bakterje. I, jala hile, edhe a diqka... Ma ljop, aj që më ka pru që to se që ke ljop. Bile që ke ljop, po që të ka diqka. Heq më kur nuk vi. Oj, oj, nos, oj, nose.